Para se të fillojmë edhe të analizojmë të dhënat, që sigurisht janë shumë domethënëse për mënyrën se si shqiptarët e kuptojnë bashkimin kombëtar, unë duat ju pyes personalisht të katërt ftuarit, çfarë domethënie ka bashkimi kombëtar për ju personalisht, Sonja Tahiri? Bashkimi kombëtar për të gjithë besoj, pavarësisht edhe rezultateve të anketave, është ëndër kombëtare, e pa realizuar. Ne jetuam krejt këto vite mbi padrejtësinë e ndarjes kombit ton, të ndarë në gjysëm, edhe tokave shqiptare, sigurisht me vendime të fuqive të mëdha të konferences Londres. Edhe mund t'ju them që pyetja shumë e kufizuar. Pra, për mua nuk është bashkim kombëtar në qose bashkohet vetëm Kosova me Shqipërinë, por të gjithë shqiptarët duhet të jenë të bashkuar, ndonëse baba im ka luftuar për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë në kohën e ran të Rankovicit, por ku do t'i lam shqiptarët tjerë? A, si shte bëllë Shqipëria që na lanë neve Kosovën, andej? Kemi shqiptartë në Macedoni, në Serbinë Jugore, Malzie dhe në Qameri. Pra, mendoj që është andër dhe andrat gjithmonë jetojnë. Ishte andër edhe pavarësia e Kosovës, në kohën kur ne hynëm në pra luftës tonë për liri e pavarësi, njëherë me rezistencë paqësore, pasta edhe ushtarake. Pa kush e besonin që do të bëhet pavarësia e Kosovës, ma dje ka pas edhe mendime të hapura që kur nuk realizohet e tjera. Unë me këtë dëshiroj të them edhe po e përfundoj për këtë fazë, na gjenerata e pavarësis e bëm shtetin e Kosovës, por na nuk jemi ata që mund të mbyllim rrugën për bashkim kombëtar, sepse është obligimi gjeneratave që janë sot edhe që do të vinë. Pra, mendoj që andra duhet të vazhdoj, po të punohet edhe merdh mirë kjo temë kur më lajmërove Jonida, po a e din që gati është haru fjala bashkim, nuk e gjenë asë në debate. I diskutojmë me radhë, pastaj, po, mos flasim që dy shtetet, Kosova dhe Shqipëria, në këtë fazë janë shumë të rëndë. Me një anë kemi një kryeministër të Shqipërisë që e ka kokën në Serbi, kryeministri i Kosovës e ka kokën në Greqi, pra hiq mirë si kemi. Okay. Faleminderit. Profesor, çfarë do më thoni e ka për ju bashkimi kombëtar? Atë do më thoni çka zakonisht, do thonë që kombi dhe shteti, pa kufit e kombit të shtrirës së kombit dhe kufit e shtrirës së shtetit të kenë një kongruencë. Do në kuptimin të përputhen. Aty ku kombi ka vijimësi territoriale, duhet të shtrihet edhe kufit e shtetit. Sigurisht të mbetën jashtë, ta zonë disa diaspora që mund të kemi në Amerikë ose në këto që nuk nënkuptohet se